ata deklarojnë, pra Partia Demokratike dhe LSI, ju thonë qytetarve të mos blejnë apartamente në këtë zonë pasi do të sekuestrohen. Cili është komenti juaj për këtë? Këto duken në shumë si deklarata partizane. E para punës, njërë, a është një projekt shumë i ligjshëm. E dyta, edhe unë për vete kam zënradhën për blejnë apartament, dhe si unë mund njohë një 20 vetë atje që du në blejnë apartamente atë. Kështu që politika gjithmonë në Shqipëri është gjithmonë kur qeveria ka një projekt zhvillimi, gjithmonë do t'i dalin kundra për situar kredit politik. Por, po t'isha unë me opozitën, nuk do të duhet ketë një konsensus bipartizan, kur janë projekte strategjike, politika nuk duhet të komentoj. Dhe në këtë rast, dhe aq më tepër, nuk duhet i trëmbi investitorët e këtij, nuk kanë ardhur në Shqipëri investitorët investojnë 2 miliardë euro. Ky është foreign direct investment, nuk kanë ardhur. Kështu që ti kur trëmb të parën që vjen këtu, unë personalisht, pikërisht një projekt të till, ja kam paraqitur në 2005 në qeverisë shqiptare, kur sa ka ardhur në pushtet zoti Berisha, dhe nuk u bë për arsye ekonomike. Lasa kohë nuk është bërë, po, dhe ka patur... Jo, nuk u bë për burokracitë qeverisë shqiptare, që ta themi troç, dhe u larguan. Dhe është kompania më e madhe mbas e marit, ose më e madhe se e marit, që e Nakil, i Dubajt. Dhe u larguan Nakili dhe kanë kaluar po thuj se 18 vjetë që nuk ka arë kompani tjetër. Ta shi si, do të përzëm prapë edhe El Arabarin, a ishtë njëri gjeni. A i ka bërë përveç Dubajt, se është ide e tia jo, ka bërë King Abdullah City, ka bërë në Egypt, ka, dhe më thënë, kjo është një fat i jashtëzakonshëm që ti ofron një investitor serios. Tashi, jam i sigur që asë njëri nuk i digjon lafet e opozitës, sepse këto janë të përkoshme 3 ditë që a medin më i madhë.